në fshatin Begunc të komunës së Vitis, këtu tek familja Hajrize, pra te fermeri Faruk dhe kumrie Hajrize, të cilët kanë fermën e pulave me rreth 1500 pula. Besoj që se gabova. Faleminderit shumë për mikpritjen. Faleminderit edhe juve për vizitën që na keni bënë. Faleminderit shumë. Atëherë, është për mu besoj hera e parë që e kam kështu ofër një qift, edhe që kujdesen për fermë, edhe është knatësi. Besoj du me më tregu paka shumë për fillimet e ju janë fermë, cili po flisë një pare. Njëjtë, okay. Besoj njëjtë, të kujdes një njëjtë. Na kemë fillu, dhe me thonë, gjithmonë kemi mojtën pule, këtë gjona shautët që janë. Po që 3-4 vite kem fillu pak ma shumë të e pohën që është lavërdia më mirë me këtë punë. Si vjetë kem fillu me sasi pak ma shumë. Po, me sa pula ke fillu në fillim, nështë para 3 vitev? Po, para 3 vitev i kemi pas dhe 70 cu par 100 gati. Vitin e kaluun kem fillu me 300. Tash që kemi bënë dikon rrëth 1500 copa. Po, sa është e vështire dashur mu kujdes për 1500 pula? Sa li kujdes? Kujdes i ju edhe shumë i madhë në kësht, se këto normal më në gjithë që me i qesmi ujen, i qesmi koncentratë në nërshime normal, edhe jo është nuk ka shumë për kujdesjet madhe ndaj tyne. Po, vetëm veni që është normal që kaqë që e kemi, kemë qef më zgjenuën normal ma shumë, po halo se kemi fushën për më zgjenuën, e të është mirë, është mirë të rrisë këto. Po, në pesho që e keni regullu një ambjant shumë të mirë, edhe, dhe më thonë, po të knoqë të cyni kur pesha, po që është ndini tash kur në nisë një ditën punën këto, edhe besoj që në ura të hershmë të mëngjesit i lira një pullat. Është knaci, veç me dollë natyra dhe më honën, edhe kur t'i posh edhe pullat, është një knaci shumë një relax. Jo që kemi edhe përfitimet e tëne, po është edhe relax. Cilat nështë a kanë qenë sfidat e para, kur keni fillu me një numër matë madhë, vështërsit e para? Sfida është mund nga mungën prevuja pagës, me sasinat noja. Ko ka pak vështirësi, mirë po ju edhe atë shumë. Po, besoj që kjo kujdesi pulav të veç e tregove që je kujdes gjithmonë, po normal kur është numri maj madhë, po. Ashtë pak ma përgjësishme, ma shumë ko. Kujdes një vetëm ju të dë, apo keni edhe ndo një punëtor? Në për sezona kështu, kur është koha që është ma e vrëllshme? Na kujdesim ma shumë, po i kena e fëmijën. Fëmijën janë në shkollë, njënin djemëtë. Djali i vogël në punë, një madhë është në shkollë në fakultet hala, ata në ndimojnë gjatë vikendër. Djali i vogël kur bjerën mas dite e prej punës, në ndimojnë. Po ma shumë, onë me Farukën. Kemi përgjëtsin normal matë madhe, nismi ditën me mëngjes. Vim ka i këshyrëm, shë ka nevoj, po prapë fillimi e kem atë nga rkesën, atë të tja dalim që shdo të shkojnë pullat, që edhe këto e kanë atë farë mi këshyrën, më spësmuhën atë diçka, po mirë, ja kemi ta. A ka pas nështë anaj rast të tilë, kër është dashtë me intervenu për ndo një sëmundje? Po, kem pas edhe ase raste që kemi intervenu e kemi thirë edhe mjeko normalë, ka arë mjeku me vakcina me senet, ta në ko maskohe me ndimën e mjekot veti kem organizu qysh me mjeku e sen. Unë e pesho që i keni të kështu të ndame, cila është nështë arsyja, që farace janë? Arsyja e ndamjes ma shumë është shkoku i mbrojtjes prej virusëve. Në qofë se kem ndaj virus, mësë më në smut gjitha, po vesh një pjesë. Edhe i kemi edhe rocat pak ndone, s'kemi shumë rocat, 2-3 rocat. Po, që ka dalojnë është ta me zveti këto roca, cila është nështë ta ma që shkon ma shumë, shqitet ma shumë? Te tash, zdi, nuk është najfar dalimi shumë i madhë, gjitha i lypin, gjitha shkujnë. Ne, do më thane, bëni shqitje në vezve, tyre? Po, shqitje në vezve, bëjmë, shqitje dhe gjelavë.
ma shumë, se pullat i kem vetëm për vezë. Mi konsumo vezë, mi shite sen, dhe zajt po të dvoglat, shka janë i shesëm edhe këto. Po që shkeni arrit në shta me i bind njërës për me i ble vezë të juja? Normal shko ki natyres, ma shumë janë ardhën këto, kur janë ardhën natyre, i kanë po normal edhe pullat zojt krejt të shëndetshme, kur i kanë prevuën, kanë ardhë prap, na kanë thënë që na kanë pëlqy shumë, edhe kanë ardhë prap, na kanë vizitu, kanë marrë vezë, kanë marrë gjela. Po, e keni pa që këtë më thanë ka lavërdi prej këti sektore edhe ke fillu me rritë numren, po sa shkojnë qmimet, ke fitime prej tynav? Je i knaqën të në fund mujet ose në fund vitit me fitimet që i marrë? Fitimet janë shumë të mira, jemi shumë knaqën me fitime. Në qofë se nuk kem probleme me viruse, me smuja, është fitim shumë i knaqën. Ja vlen shumë më mirë me këtë punë. Po, sa shkojnë qmimet në shtame standartet, janë rrit, kanë ndryshu vit pas vite? Po, tashtë janë qmimet, janë rritën, janë qmimet të lavërdeshme. Po, më shta edhe ndikon edhe pjesa ushqimet, e bëni vetë, apo duhet me bli? Ushqimin zakonisht e bli në atë gatshëm, nuk halos kemë fillu me mjell, misra, diçka. E bli me të gatshëm, nuk është qmimi shumë i lartë që... Që mësë mja dollën? Mësë mja dollën, është mirë dhe man, është javlen shumë më mirë me këtë punë. Po, keni pas në të një përkrahje prej komunës, ministrisë, pasi që keni një numër shumë të madhë? Ju, për momentin halo, asë një përkrahje për kërkuj nësë se kemi, këtë me furca vetanauke i kemi bunë gjitha këto, është një kostë bëgje e modë dhe i tashë. S'kemi kërku drejten me të thonë halo, asë pej komunës, asë pej qeverisë. Po qëka kështë dash në shta me të ndihmu? Në makineria, po të qëka ndihma është e shumë të nevojshme, e shumë lojshme. Ta shti menojna nga më zgjëru, nevoja maja më dhe është për një shtalë me bonë. Aja po është se i letësën edhe punën e letësën, dohën kushtet ma... Ma të mira për një shtallë është synimi për me bonë, për me rritë numërin. Po, besoj që në të ardhme në shta me aplikimet që dohet kështo që shkon procedurë e fitani një grant. Besoj që po ndëgjojmë që po ndimun, po ka ndima, besoj që ka më në ndimu edhe neve dikush. E të regu që kujdes në jo dë dhe fëmit, me ndonin të ardhme një autra shëgu në shta firmen, Po, ta shte djale është arkitekt i madhe që në ndimën, i vogle është në FSK punan. Po, e djale i madhe... Në gjithë profesionet ata. Po, a i vogle edhe është edhe në fakultet, është elektron, inxhinier elektrës. Po, dhe pse i pas kanë profesionet e veta ju ndihmojnë, nuk e para gjykojnë këtë punë si ti? Jo, se dhe djem të djale i madhe, se i vogle që është FSK normal, a i nuk e lenë, nëse ka hinë që atë. Po. E djali i madhët, nëse në hecë mirë, unë pse kam drejtimin, unë ja dalë edhe me këtu, me pulla normal. E ko qef, i ndimën Farukut, për gjithë shka vjen i ndimën, e ko qef, dhe t'ja dalë edhe me këtu, pse kam drejtimin e arkitekturës. Po, që ka me ndonin është ta për trinë që e para gjikojnë pjesën e blektoris, bujqësis? Për... Që nuk e dojnë? Nuk është mirë, une kam punuën jashtë në përëndim, tash jem kësuj blepi përëndimit, e kom lonë krejt, në Gjermani 6 vite e kom punu, tash e kom lonë, kom ordhën me punu këto. Ma mirë se këto me punu nuk ka. Trit, është një përshedi një paradjukemi i pa kuptu shumë, më i me thonën. Se kuptoj pëse të rritë kanë qefë veç me dollë jashtë, kur atje dhëtë me punu, nuk ka tjetër sanë, veç me punu. Qatë punë, në qofë se edhe këtu e bojnë, besoj që e gjojnë vetën. Ndo është pak të rritë për para gjukime, e kanë atë... Po, me jinë ferë, me punu, në shta, me punë të ferë, mësë... Shka, normal, mësë me punu të shka, dishka po. Nuk e kanë ato, nuk e kanë problem kur gjëmë pëse punojnë me pulla, pëse
se kanë problem kur gjonë. Si prindin e shumë të kënaqën me fëmijët që nuk e me fëmijët e juaj që shumë të kënaqën, shumë të kënaqën që se marrin ato si parajykim. Mos më punu me pula. Atëherë, unë ju falenderoj shumë që i ndohet këto. Besoj që tash ka ardhur koha me i liru se na keni prit e di, edhe ti shohim edhe pulat. Faleminderit shumë.